Ne do qëndrojmë gjatë tek ky argument kam tani në lidhje të drejtë për drejtë zotin Ragmi Mustafi, kryetar i Këshillit Kombëtar Shqiptar Lugina e Preshevës. Mirëdita, ju falenderoj që jemi bashkë në këtë komunikim. Mirëserdhët më cona. Përshëndetje. Zoti Mustafi, me pranimin në parim të dialogut Kosovë-Serbi është rikthyer në vëmendje paralelisht me asociacionin e komunave serbe në Kosovë edhe ai i komunave shqiptare në Serbi. Pyetja është drejtë për drejtë, çfarë kërkoni konkretisht? Po absolutisht, shqiptarët e Luginës së Preshevës që në vazhdimësi kanë parashtruar kërkesat e tyre legjitime që nga pluralizmi i viteve 90 më pas edhe gjatë zhvillimeve të tjera. Që pas luftës së ushtrisë shtrimtare për Preshevën dhe Medveç, shqiptarët e Luginës së Preshevës kanë tri marrëveshje me Republikën e Serbisë, të cilat Beogradi refuzon, po neglizhon e injoron që të realizojë ato marrëveshje të cilat ka bërë me përfaqësuesit politik shqiptar. Mateja, prisni ju që të flitet për të në tryezën e dialogut, keni patur komunikim me liderët politik në Kosovë në lidhje me këtë çështje, dhe cili ka qenë reagimi i tyre nëse? Krejtë së fundmi, 7 nga 9 lider politik të Luginës Preshevës kanë nënshkruar një deklaratë përbashkët me të cilët kanë kërkuar në mënyrë taksative sa i përket edhe Republikës së Kosovës edhe Republikës së Shqipërisë, madje edhe bashkësisë ndërkombëtare. Ajo që mund të theksoj që shqiptarët e Luginës së Preshevës kërkojnë atë se çfarë mund t'i akordohet standardet dhe rregullimi administrativ që mund t'i akordohet komunitetit serb në Kosovë, sepse nuk ka asnjë arsye që po i njëjti t'i akordohet edhe për komunitetin shqiptar në Luginë të Preshevës, se aq më tepër nëse konsiderojmë që dialogu mes Kosovës dhe Serbisë është për normalizimin e marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë, që nuk kupton që duhet të arrijë një paqe qëndrueshme, stabilitet dhe prosperitet, e kjo është pa mundur për derisa lijen hapsirë për mundësi të krizave në të ardhmen. Andaj, duke vendosur standarde unike të drejtimit të komuniteteve pakicë, ne konsiderojmë që sigurisht një drejtë e tillë legjitime e legale është edhe për shqiptarët e Luginës së Preshevës. Themelimi i komunave shqiptare në Serbi është themeluar që në vitin 2015, paktën kjo ishte data që dilte në një kërkim të shpejt përpara bisedës tonë së bashku, votuar me unanimitet në atë kohë nga 43 këshilltarët shqiptar të tre komunave. Çfarë u arrit nga ky votim i gati 8 viteve më parë? Kuvendi i këshilltarëve shqiptar atëherë, që është njëri nga organet jo formale që përfaqëson të gjithë të zgjedhurit e Luginës së Preshevës, se kundër reagim ndaj marrëveshjes që ishte arritur në Bruksel në vitin 2015, kishte mbledhur kuvendin dhe kishte votuar një vendim me të cilin kërkuai që njëjtë të akordohej një asociacion i komunave me shumicë shqiptare. Sigurisht, edhe tash mbetet po e njëjta çështje në kuptimin që ne në thelb kemë kërkuar mbi bazën e dy parimeve, të reciprocitetit dhe barazisë, që shqiptarët e Luginës së Preshevës të gëzojnë ato të drejta që nuk kuptojnë të drejtat minimumi i kërkesave të tona, përkatësisht minimumi të drejtave tona kombëtare. Krahas kësaj, njëkohësisht të krijojë një hapësirë më të madhe të lirisë, një hapësirë më të madhe të barazisë e drejtësisë, që shqiptarët e Luginës së Preshevës të ushtrojnë të drejtat e tyre konform standardeve më të larta të Kombeve të Bashkuara dhe Bashkimit Evropian. Ajo që më duhet theksoj se së fundmi kemi pas edhe një shkres të dy kongresmenve amerikanë, si që ka qenë kongresmeni Jim Himes dhe Rich Torres, të cilët në një shkres të dërguar të sekretarit amerikan Blinken, i kërkohet drejt për drejt, që çështja e Luginës së Preshevës të jetë pjesë e dialogut në radhë të parë, në radhë të ditë, që të drejtat e komuniteteve të diskutohen për të mos qenë problem i mos normalizimit të marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë, dhe e treta në tre raste të asaj shkresë përmendet që duhet të jetë në sinkronizim, përgatitjes në simetri e reciprocitet me të drejtat që akordohen për komunitetin serb në Kosovë, të jenë të vlefshme e të aplikueshme e realizueshme edhe për komunitetin shqiptar në Luginë të Preshevës. Për të kuptuar pak, cili është qëndrimi i qeverisë së Serbisë për këtë çështje dhe a ka ndryshuar ai nga qëndrimi gati kërcënues në vitin 2015? Qëndrimi i Republikës së Serbisë edhe më tej nuk ka ndryshuar në raport me komunitetin shqiptar, madje
kama, shtypja, diskriminimi, nën përfaqësimi, marginalizimi i shqiptarëve të Luginës së Preshevës është edhe më i madh se para 10 viteve, është madje me pasivizimin e adresave nga Komiteti i Helsinkit në Beograd është konsideruar që është pastrim etnik me mjete administrative e kështu me radhë. Madje edhe raportet si progres raporti për 3 vite radhazi, raporti i Këshillit Evropës dhe raporti i Departamentit Amerikan të Shtetit i cili doli para disa ditëve, i theksojnë të gjitha këto problematike me të cilët po përballen shqiptarët e Luginës së Preshevës. Andaj ne konsiderojmë që ende nuk ka vullnet në Beograd për të akomoduar komunitetin shqiptar në kuadër të proceseve demokratike dhe përfaqësimit dhe përqafimit të vlerave euroatlantike. Patur këto parasysh ne kërkojmë që të ketë të siguresa të tjera shtesë edhe që mund të jetë në kuadër të dialogut Kosovë-Serbia në mënyrë që të sigurohet një kornizë e cila akomodon komunitetin shqiptar Luginës së Preshevës në gëzimin e të drejtave kolektive. Ju kërkon një asociacion të komunave shqiptare në Serbi. A do të thotë kjo që ju përligjni, pranoni, jeni dakord për formimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe në Kosovë? Jo. Shqiptarët e Luginës së Preshevës kërkojnë që të krijohet standarde unike të trajtimit të komuniteteve në Ballkanin Perëndimor. Pra, ne konsiderojmë që në rast se akordohet standarde tjera, standarde të reja që dalin nga dialogu për komunitetin sërb, nuk kupton që këto standarde që janë sui generis, nuk janë të veçanta vetëm për komunitetin sërb në Kosovë, se nuk është i veçant komunitetin sërb në Kosovë. Duke qenë si i tillë, ne konsiderojmë që po këto standarde të jenë të ndërlidhura edhe për komunitetet tjera në rajon. Në radhë të parë për komunitetin shqiptar në Luginë të Preshevës për shkak të diskriminimit disa dekadsh e strukturor që i ndonë nga shteti. Patur këtë parasysh, e aq më tepër që me marrëveshjen e orit është ndërlidhur që ky proces i Kosovës të jetë me Bashkimin Evropian dhe procesi i Serbisë që të duhet të plotësojë disa nga kushtet është i lidhur gjithashtu me integrimet evropiane. Që nuk kupton që edhe katër shtetet tjera, siç është Bullgaria, Rumunia, Kroacia dhe Hungaria, të cilët kanë pakica kombëtare në Serbi, unë jam shumë i bindur që në procesin e integrimit në Bashkimin Evropian, do të kërkojnë që këto komunitete të gëzojnë po të njëjtin nivel të drejtash, të standardizuara tash me dialogun dhe marrëveshjen në orë. Asociacioni nga një pjesë e analistëve ose njohësve të gjeopolitikës konsiderohet si një kuti pandore që nëse hapet mund sjell në rajon efektin domino. Mendoni dhe ju kështu? Jo, unë konsideroj që marrëdhëniet me shteteve rregullohen sipas parimit të reciprocitetit dhe barazisë. Patur këto parasysh, janë të kushtzuara shtetet ndër me veten në marrëdhëniet ndërkombëtare. Kjo nuk kupton që do duhet krijohet një hapësirë më e madhe sa i përket komuniteteve për liri, për barazije, për drejtësi, në mënyrë që këto komunitete të mund të ruajnë veçantitë e tyre dhe mos të kem nga qendrat, kësisht nga qeverit përkase, që do të mund të kenë mundësi të shtypin e të diskriminojnë. Ju falenderoj, kënaqësi komunikimi. Faleminderit.